Rëmbeu nipin 3 vjeçar, gjykata lën detyrim paraqitje gjyshen. Gjykata Durrësit ka vendosur detyrim paraqitje për gjyshen e 3 vjeçarit e cila për disa ditë mbajti nipin e saj larg dëmës. Kujtojmë se Barie Gjuni është vetë dorëzuar në prokurorinë e Durrësit bashkë me nipin e saj. Ajo ka deklaruar se gjithçka e bëri në emër të dashurisë për nipin dhe dëshirës për të arritur atë vetë pas dekjes së djalit të saj aksidentalisht. Presioni policor, kërkimet e shumta dhe negociatat me familjarët e saj çuan në vetë dorëzimin e gjyshes me të miturin, i cili në gjendje të mirë shëndetësore u mor nga ëma Ile Gjuni, e cila gjithë këto ditë lutej të shtrëngonte sërish në krah fëmijën e saj.